Gërmimet në ndushimin se në varezat e mëslimanve në veri të Mitrovicës rrugës për Zveçan kanë rezultuar me gjetjen edhe të dy trupave që dyshohet se janë të personave të zhdukur nga lufta e fundit në Kosovë. Këtë e ka konfirmuar për rëtë kënë kretari këshilit koordinues të asociacioneve të familjarve të zhdukurve, Bajram Qerkini, derisa ka shtuar se gërmimet në këtë pjesë të ejten nisën në ndushimin se aty gjendëshin tre trupat personave të zhdukur. Ajta se kërkime do të vazhdojnë në ditët e ars